Gjithashtu besoj fuqishëm se ka arë momenti që Bashkimi Evropian nga e qësho dhe është aktualisht unik në mbështetjet e Zotit Lajçak të hidhet në tavolin mundësia diskutimit për njohje reciproke, sepse në moment dhe duhet jetë pika pare marveshjes, pastaj qështi tjera vinë me leht dhe jo të fillohet apo të vazhdohet me qështi e teknike që kemi diskutuar dhe ridiskutuar tashe 10 vite në Bruxelles, si do që tjetë edhe në takimi që kam zhvilluar ditë më parë me Lajçak në Bruxelles, kanë qenë po temat e njëta të diskutimit, e gjithashtu edhe në Washington në takimi që kam zhvilluar me autoritetet e larta të shteteve të bashkuara të Amerikës në takime jo formale, e gjithashtu edhe në Paris pardje, shoh një koordinim më të mirë dhe nivel më të lartë edhe të Bashkimit Evropian, të kryqendrave pra, edhe me shtetet e bashkuar të Amerikës, dhe kjo është një mesazh i qartë, i mirë dhe mendoj inkurajues edhe për ninë e Kosovë që të jemi sa më unik, sa më të bashkuar në këtë proces të dialogut për ballë Serbisë në mënyrë që të finalizohet ky proces sa më shpejt, sa më mirë me njohjen reciproke të Kosovës me Serbinë.